atë herë tham që gjatë shumëzimit me 10, 100, 1000, s'postojmë presjen djathtas, aq një zero, aq njësi sa zero ka numri me të cilin ne po shumëzojmë. Në rastin e fundit, kishim 3 zero, pra presja do s'postrohet 3 njësi, pra do vi pas 4, sepse do s'postohet djathtas numri, atëherë marrim numrin 1234 presje 5. Çfarë ndodh tani tek pjesëtimi i numrave me 10, 100 dhe 1000? Tek pjesëtimi i numrave me 10, 100 dhe 1000 do të ndodh që presja do të spostohet majtas aq njësi sa ka numrin me të cilin ne po pjestojmë. Pra pjestuesi. Në rastin e parë ka 1 0. Atëherë sa njësi majtas do spostohet presja 1, pra do shkoj këtu, atëherë do dalë. Për para, 4. Pra, midis 3 dhe 4. Një njësi majtas. Këtu sa do jetë? 2 njësi majtas. Tek e fundit sa majtas do jetë? 3 njësi majtas. Pra, në qovë se ti di regullin, atëherë mund të gjesh saktë për fundimin. Shkruaj numrin si që është dhe shkojmë vendosim aty presjen. Pra, ishte presja të 4 një njësi majtas. Tek e dyta 2 njësi majtas. Pra ishte tek 4, do shkojmë midis 2-shit dhe 3-shit. Pra 1, 2. Tek e fundit ishte ndërmjet 4-s dhe 5-s, do spostohet 3 njësi. 1, 2, 3. Pra do dali 1 presje 2345. Si që shikoni, gjatë